Mirëmbrëma publiku, mirëmbrëma gjithë ju që na ndiqni drejt për së drejti, sapo kemi nisur transmetimin për këtë javë të re. Në ditën e sotme do të jemi në diskutime, por edhe me një personazh që do të jetë ftuar tani në pjesën e parë dhe do të flasim, do të kujtojmë nga ata që kanë dhënë shumë për shoqërinë, për kinematografinë tonë dhe për vitet e mungesës. Kujtojmë këtë aktor dashur shqiptar. Katër vjet pas vdekjes, Xhevdet Feri nderohet me titullin qytetar nderi i Durrësit në një ceremoni që u mbajt në ambientet e teatrit Aleksandër Mojsiu, pikërisht aty ku aktori kishte performuar shumë role. Gjatë karrierës, Xhevdet Feri është vlerësuar me disa çmime dhe medalje. Përrall nga e kaluara, treni niset në 7:05. Vitet e pritjes, Dasma Sakos dhe roli i tij i fundit ka qenë në filmin Delegacioni në vitin 2018. Por më datë 16 janar 2024, ai u nderua me një tjetër vlerësim, këtë herë pas ndarjes së tij nga jeta në moshën 59 vjeçare në vitin 2020. Kryetaria e Bashkisë së Durrësit Emiriana Sakoj dorëzoi titullin vajzës së aktorit Bora Ferrit me motivacionin personaliteti i lartë dhe i shquar në fushën e artit, kulturës, edukimit, politikave kulturore, qytetar model, artisti madh i skenës dhe ekranit, deputet që përfaqësoi me nder dhe dinjitet qytetin e Durrësit. Kur të ndërtojmë bulevardin e yjeve, ylli i tij do të jetë aty, vazhdoi Motej ajo. Ai ishte protagonisti i gati çdo filmi shqiptar, por para këtyre roleve të çmuara, ishte miku i mirë i gjithë atyre që e thërrisnin xhoda, bashkëshorti i Rozetës, të dashuruar që në hapat e para si aktor, ku përveç se luanin shumë filma, ata shiheshin edhe kudo të dy. Dhe për më tepër, ishte baba i Borës, që sapo e kishte bërë gjysh. Në fakt, 16 janari, në javën e kaluar, ishte fiks edhe 4 vjetori ndarjes së tij nga jeta, por sot flasim për të me Bora Ferrin. Bora, mirë se vjen. Mirë se gjej. Kënaqësi që të flasim për Xhevdetin apo Xhodën? Xhoda, thoshe i thua ti, dhe të flasim së bashku për të një çmim, një vlerësim nga qyteti i lindjes. Që për ty, për familjen tuaj dhe për emrin, figurën e ti, cila mendon që është simbolika, vlera? Po, tani çdo lloj vlerësimi është padyshim i mirëpritur, edhe ajo fjala e parë që më vjen në mendje është padyshim mirënjohje. Mirënjohje sepse ai ka lënë një gjurmë, një çik të pa shlyshme në, po themi, në antologjinë e kinemas shqiptare, po jo vetëm, kështu që njeriu në fund ditës i vjen mirë kur kujtohet për së gjalli, edhe atyre që kalon pas, pa dyshim që i vjen shumë mirë kur kujtohet kur nuk është më. Kur nuk është më. Nga ndoshta është pak, ndoshta ishte i vonuar si çmim, por që ti si e gjykon? Në fakt edhe në atë fjalën falënderuese që unë bajta mbas dhënjes së titullit, tash që e kam parë këto komentet në rrjetet sociale që thoshin që është shumë pak, është shumë vonë, po ai në fakt i kushtomiri, nuk është se kishte mbaruar, s'është se kishte vënë pikën, nuk është vënë pikën as karrierës, as kontributit, as kontributit për Durrësin, kështu që erdhi kur erdhi, është i mirëpritur si i tillë. Qartë. Erdhi për Durrësin, nga Durrësi, për Durrësin, qytetin e tij të lindjes, me cilin si e kujton lidhjen e Xhodës me qytetin e tij? Diçka që mund veçoje, diçka që e kujtoni gjithmonë? Xhoda ka qenë shumë i parimit, edhe ashtu jeton të edhe jetën e vetë, është e gurë i rëndë vënd vetë, edhe me Durrësin, në Durrës ka kaluar fëmirin, Durrës ka kaluar rinin, Durrës kam lindur unë, do me thënë, ka pas shumë etapa që e kanë shënjuar jetën në atë qytet, i ka dhënë shumë qytetet të mbrapsht, pavarësisht se pjesën më të madhe karierës profesionale ka zhvilluar në Tiranë.
i ka krijuar festivalin ndërkombëtar të filmit në 2008-ën, ka qenë deputet në Durrës në 96-ën, edhe e kishte me merak të madh, domethënë që ti kthente qytetit atë që qyteti i dha kur ka qenë i vogël, kur ka qenë i ri. Ty sot të kur shkon në Durrës, në çfarë kujtimesh të kthen? Cila është një shëtitje, një vend që ndoshta është i veçantë dhe të fut në atë gjendjen dhe në mendimet e fëmijërisë apo të një adoleshence me babin? Unë kam ikë shumë e vogël nga Durrësi. Edhe unë nuk jam veçanërisht shumë e lidhur me vendet. Unë jam e lidhur me eksperiencat. Pikërisht, atë po kërkoj. Me... Një eksperiencë që Durrësi ju a kujton ose nuk një histori tuajën. Unë në fakt nga Durrësi kam ikur e vogël dhe ajo që mbaj mend që më ka shënuar memorien ka qenë Eksodi. Do me thënë kur u thyen dyert e portit edhe që njerëzit vraponin që të hipnin në anije. Kam qenë 4-5 vjeç në ato kohë edhe e kam... E kujton? E kujtoj, po. Ajo është një episodet, po. A, në bashmon. Kështu që nuk është një kujtim shumë jo, i bukur. Jo, absolutisht. Mendova edhe më vonë, ëh, kur thjesht që shkon për një drek, për shëtitje, për pushime, për një ditë në Durrës, domthonë diçka një kujtim. Plazhe dhe deti, unë kam lidhje shumë fort me detin, kështu që ti je një njerëz që e don natyrën. Shumë. Është kjo diçka e po themi e trashëguar nga Xhoda, jo. Jo, fare, jo. Xhoda ishte duhet i lutesh ai që çoi nga shtëpia për të ngrënë një drekë jashtë. Nuk ishte njëri i natyrës. Ishte njëri i oborrit, i pëlqente shumë oborri i shtëpisë vet, po jo natyra më tej. Marrëdhënia juaj ka qenë të paktën për gjithë publikun, për shtypjet që krijojnë njerëzit, do mendojmë që duhet keni qenë shok të ngushtë. Tani apo ishte babai? Jo. Tani nuk është më sekret, sepse unë të gjithë rezervat edhe vetë përmbajtjen që kam pas gjatë kohës, e ishte gjallë dhe postoja një herë në kaq kohë në një foto, në një selfie, kur dilim pinim kafe, i kam lëshuar të gjitha dhe nuk kam bajtur më gjë për vete që kur ka ikur ai, edhe nuk është më fare sekret që lidhja që kam pasur me Xhodën ka qenë shumë e ngushtë dhe... Me qëra fjala fotoja tjetër në basë kësaj është foto që pim raki, po atë gjykova që nuk ishte orari përstashëm për ta ndarë për shaka njerë tjetër. Po që, jo, ka qënë lidhje kështu pas gjithë shmërisht Shumë e ngusht. Qka normalisht ndodhë mes gjdo fëmija dhe gjdo prindi, por në një mardhënje ka ishtë ngusht sigurisht edhe vitet e mungesës, këto 4 vite... janë shumë të rënda. Janë të rënda, janë shumë të thella edhe do të thënë ajo thellësia zmadhohet me kalimin e kohës. Është çuditshme, po është kështu, njeriu duhet ta pranojë edhe të merr ritmin e vet, kuptohet, edhe të vazhdoj jetën sa. Patjetër. Unë jam këtu, ai nuk është, kështu që patjetër është edhe gjëja që besoj ai do dëshironte më shumë për ty, për gjithë dashurit e zemrës vet, por që si fitohet forca për ditë diçka nga një grimc më shumë, domthonë për të jetuar pa njeriu. Kjo është pyetje 1 milion dollarësh, domethënë edhe nuk ka përgjigje specifike sepse si fitohet forca, ajo është personale për këdo, ashtu si që është personale dhe mardhënja. Edhe gjithë dinamika që kryohet rreth asaj mardhënje, duke përshirë edhe humbjen, është mënyra se si përpunohet, mënyra si perceptohet, është shumë individuale, edhe unë sigurisht nuk e kam pas thjesht, nuk e kam thjesht, se është, dhe me thënë, do ishte gënjeshtërt nga ana ime që tulesh aktu edhe tosha që unë kam kërpërcyer dhimbjen e humbjes timeti, po nuk është vërtet, dhimbja nuk ka përcyer kurrë. Dhimbja është aty, bëhet shok, bëhet pjesë e jetës, bëhet pjesë e përditshmes, po se çdo emocion tjetër i mirë edhe i keq, edhe ajo duhet përpunuar, duhet gëlltitur, duhet përtypur edhe pastaj ka përcyer. Vajza jote është
4 vjeç dhe... I thotë të gjithëve që është 5, po është 4. Nuk e ka kuptuar akoma që njeriu ka tendencë ta zvogloj moshën, pa jo pa e ka lusin. Ajo faza që do të dukesh më i madh nga qie, pastaj vjen në rastin tonë që do të dukesh më i vogël ose më i vogël nga qie, por teksa nuk e di, i flet për gjyshin apo i tregon fotografi, si ke zgjedhur ta njohësh, ta prezantosh me figurën e tij? Gjitha pati fatin që e njohë, e mbajtin krah, jo për shumë gjatë, po të paktën ato 5 fotografi, po ato 5 fotografi i kemi edhe i mbajmë fort. Pa dyshim, ajo e njef, ajo është, e ka njohur si personazh, do me thënë që në vitin e parë tjetës, a i pëlqente që ta thrisë të kapo, se kapo e thrisja unë kur isha adoleshente, edhe kështu që ajo e di... Kapo, të thrisë gjyshin, bra, ha? Kapo. Po të ishte thrisë kapo? Po, ashtu më vinda, unë vetëm babi nuk e kam thëritur, i ka thëritur të gjithë emrat e mundshëm. Në emër, Gjoda, Kapo. Papi, Padre, Father, nuk e di. Vetëm Shqipja, babi. Edhe në telefon, sot e kam akoma numërin e ti Gjode Ferri, do më thënë nuk... E ruan? E ruaj numërin, po. E ruaj numërin, e ruaj mesajët, së shkëmbeni mesajët zanore. Edhe pa tjetër, nuk është shqyr që i kejme, shqyr që teknologjia në e ka mundësuar këtë. Këshu që ajo, po, Marlo është rritë, pa dyshim e personajin e ti e identifikon, e di që është lartë në qjelë, e përshëndesim e puthi me dorë, dhe kur marim avionin, thotë që jemi afër Reve që është kapo, këshu që është... Në atë, do me naivitetin e vetë, fëminor... E ka figurën e ti emrin, e ti flitët për të gjithë kohë. E di që nuk është më këtu në mesin tonë, po që e di që është dikushi edhe shikon në njëherë. Është e vogël për të përqëndruar të filmat, po do me thënë, në se cilën nga këto fotot, në se cilën periudhë të tjetës vetë, dita identifikoj që është e i... Kapo. Kapo. Edhe në munges prape ka gjithë madhështin. Shka, Gjota ka qënë njëri me prezencë shumë fort, do me thënë fizike dhe shpirtërore, këshu që është pa edhe shpjese jona, shpjese imja, shpjese mamit, këshu që është pa imaginushme, do me thënë që ajo mos të di se kush ka qënë, skutohet. Pa tjetër, dhe teksa flasin për vajzën, kuptohet që në këto 4-5 vite, si qdo ajo, me që në rasin të ndjam 5 vite, se përshim dhe muajt e 7 zanis. 10 muajt e 7 zanis. 10? 10, bëj unë gjithmonë shakasë, Marlo ka lindur një qikë në bas termit. Ka dashur të rrimë shumë në teren të sigur. Aty, jetë ajo dhe si ka ndryshuar nga ana tjetër? Do me thënë, qëfar mund t'i vësh një përcaktim, një fjalë borës për para se të bëj mama me borën sot që është edhe nën? Ka? Por si të thua është para Krishtit dhe në bas Krishtit. Vërtet, a i shëfër një sorë është ndryshimi. Po mua merdo në gjitha ndryshimet në të një të nko. Marlo ishte vetëm 3 muaj ishte kur Gjoda iku. Kështu që ishte një riajustim dhe në basa saj 3 muaj më mbrapa erdhi na kaploj të gjithve pandemia e Covidit, kështu që ka qenë periudhë transformimi, ka qenë periudhë ndryshime shumë mdhaja, por thelbësisht dhe mund ka qenë periudhë rilidhjes me veten edhe me ato shtyllat që përsa ko që i ke prindrit vërdalë dhe shumë prezent në jetë dhe supportin e tyre i ke shtyllat jashtme, në momentin që njëra nga ato shtyllat i kanë bie, duhet fillosht i gjesh, pastaj ta gjesh supportin për brënda. Kështu që për mua ka qenë periudhë reflektimi dhe transformimi pa dyshim. Periudha e këtyre viteve, po që Marlo si ka ndikuar tek ty, tek përditshmëria jote, more, doje gjanën ke marrë kohën për t'ju dedikuar se ishin muajt e pandemis. E kam marrë gjithë kohën në dur për të qënë... Po që sa ishte koha që kalove në dedikim 24 me vajzën? 8 muaj. 8 muaj dhe pastaj kishat nevojshme edhe unë që të shkëputesha, po... Edhe mendoj që i bën, që unë jam gjithmonë aty, jam si Rozafa, e kam një sy edhe një dorë, edhe një, kjo nuk diskutohet, por iluzioni i lirisë, i bën mirë asajm, bën mirë edhe mua, mendoj që është shëndechëm për gjithë, po 8 muaj kemi qënë
të lidhura 24 në 24. Mama protektive, duhet kuptoj me këtë dorën, një këmë, syrin, tani, apo vështimi nevojshëm. Tani në qofë sa unë them jo, im shoq do biri në shesh nga të sheshurat. Mama protektive, po gjithmonë duke i krijuar asaj iluzionin e lirisë dhe të autonomisë. Pra jam di gjithkohës se ku është, çfarë po bën, si është e të tjerë të tjerë, por nuk jam kështu si helikopter rreth rrotull, jo. Jo, nuk jam ashtu. Mhm. Ndërkohë për veten tënde, pra përveç pjesës së punës, së mëmësisë, cila është një ditë jotja sot për të kuptuar më shumë edhe me qa merisht tjetër, qëfar bën? Unë vazhdoj... Se na e shkëputur, boja, dikur kemi patur shumë të pranishme. Po, kam qënë e shpis, kam qënë një vitë të vogël fare, shumë të holë larkë bedjit këtu në Top Channel, njërë një këto. Jo, unë vazhdoj angazhimet profesionale që kam pas në fushën e pagesave edhe të biznesit tregtis në përgjithësi. Dhe pastaj pjesa tjetër i dedikohet vajzës edhe familjes. Do më kam sakrifikuar një çik, po themi këtë aspektin social, po tash një gjë do vuaj kur ke jetën multidimensionale dhe kur ke gjëra për të bërë plot, kështu që përpiqem që ta ekuilibroj, por pra, jo gjithmonë e dal. Nuk del, po thua, nuk ke shumë, je shkëputur nga këto për t'ju dedikuar më shumë gocës. Unë kam fatin e mirë që shoqëria ime imediate jam bërë pak a shumë prindër në të njëjtën kohë, kështu që kur mblidhemi çajmhallet e njëri tjetrit, po që është vërtet që jam, domethënë, siç thash në kuadër të asaj kërkesës së lidhjes së pipzave me vetveten, e kam gustuar një çik rrethin e gjërave që bëj edhe gjërave që më japin kënaqësi edhe duke u tërhequr edhe nga këto aktivitetet në natyrë që ti i ke fort për zemër ngjitjet në mal. Ato po janë këto lloj eksplorimesh. Edhe ato kanë vuajtur një çik, por do t'i rikthehemi se çdo gjë është, jo më kot po pyes, duke qenë se pas pak në pjesën e dytë do të kemi një diskutim që lidhet me turizmin malor, me sa i shfrytëzojmë apo kemi mundësinë që të kënaqemi me gjithë pasuritë natyrore që ne kemi në vendin ton. Do flasim për Thethin, për Alpet, në përgjithësi shqiptare, vende të cilat i ke shkelur. I kam shkelur kur nuk ka pasur infrastrukturë për të shkelur. Deri në Theth nuk kam qenë, por në Razëm me biçikletë po. Me biçikletë. Nisur nga nga Shkodrave se nga Razma poshtë edhe prapë. U stacionuam në Razëm, por që është Shqipëria ka mrekulli të jashtëzakonshme natyrore, kështu që me një, po themi, me një strategji çik inteligjente dhe me një çik investim në infrastrukturë shërbime, mendoj që është një perlë rrallë e pazbuluar. Për këtë perlë duaj që të flasim pas pak dhe të falenderoj për këto minuta që ishim së bashku nga nderimi i figurës së Xhodës tek jeta jote e këtyre ditëve dhe për ta përmbyllur me Xhevdet Ferrin. Në fakt ti cili mendon se do të ishte kontributi apo mirënjohja më e lartë që do t'i shprehte shteti ynë apo gjithë publiku, përveç se qytetar nderi i Durrësit? A i kalon shumë projekte pezull, edhe janë projekte të ati domeni që a i e kishte shumë për zemër, që ishën institucionet publike të artit, po jo vetëm. Kështu që unë do doja që në një të ardhme të mesme apo të largët, ato të kishin mundësi që të gjenin, që të bëheshin realitet edhe të trupëzoheshin. Mund veçojmë një, për shumë që e kemi më të për merak, një projekt apo do? Qyteti artit ka qënë një prej projekteve që ai ka pas shumë për zemër për ta bërë në kino studio, po ai është shumë kompleks nga natyra, po. Nëse dikush është i interesuar të di më shumë, materialet e Xhodës janë sertare në arkiva në shtëpi, kështu që. Mjaft të trokasin. Mjaft të trokasin te bora dhe gjithçka mund të marr jetë. Qyteti i artit. Shumë interesante. Edhe ngacmuze vetëm ideja. Shumë. Faleminderit Bor edhe një herë, edhe gjithsesi në fillim të vitit jemi, kështu që uroj një 2024 për ty dhe familjen tënde të mbarë. Shkojmë në një ndërprerje publicitare dhe pas pak do të flasim për të gjithë investimin e nevojshëm dhe çfarë mungon për ta shfrytzuar
turizmin malor, turizmin dimëror në Shqipëri. Në fakt shohim shumë shpesh në mëngjeset tona teksa kontrollojmë për shembull Instagramin që ministra e turizmit apo kryeministri na nisin ditën duke na përshëndetur me ndonjë video nga veriu i bukur, i yni nga thethi i bukur apo nga vermoshi këto, duke na treguar se sa bukur janë mbuluar nga dëbora, por pyetjet janë si shkohet deri aty? Po edhe po arritet të shkosh, çfarë bën ato vende? A kanë ujë, a kanë drita, të gjitha ato bujtina që me aq mund mundohen të qëndrojnë hapur? Dhe sikur të gjitha këto të ishin, çfarë bën turisti kur shkon atje? Cilat janë aktivitetet që mund të shfrytëzohen, mund të shijohen nga turistët vendas? Njerëz se turistët e huaj e kanë gjetur lezetin, po ja kanë gjetur në pranverë dhe në verë, në vjeshtë dhe në dimër. Flasim për turistët shqiptar, çfarë mund bëjnë në Alpet tona pa që nevoja për të shkuar në Alpet dhe Dolomitet e Italisë. Mbas publicitetit në pjesën e dytë.